أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Falëndrimet dhe lavdrimet takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Salavat dhe selamet qofshin mbi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij të ndershme, shokët e tij fesnik dhe gjithë ata që ndjekin udhëzimin e tij deri në ditën e fundit. Në vazhdim të ligjërata rreth kërkimit të dijes, vlerës së saj, e kemi një fjalë të Abu Ishaq al-Shatibi në librin e tij El-I'tisam. Libri i tij El-I'tisam keni ndëgjuar sigurisht është libër 2 volume i cili flet për bazat e sunetit si dhe rregullat se si me i dallue bidatet prej suneteve. Libër 2 volume, libër cilën dietarët e kanë konsideruar bazë se i përket rregullave se si me i kuptu në fe gjërat të cilat janë prej fesë edhe nuk janë prej fesë. Është libër shumë i rëndësishëm. Saqë Sheikh Albani rahmetullahi alayhi në për kaseta shumë herë në për mezhlise e përmend këtë libër edhe porosit që me lezu këtë libër. Pse? Për shkak se Imam Shatibiu në këtë libër ka ardhur me dije, me shkencë, me rregulla për me apo të mundshme kërkuesi dijes, po edhe dietarëve, sepse libri është i një rangu të lartë. Mja bëhet mundshme me i dallu ato që janë prej fesë edhe ato që janë prej fesë. Nga se ka shumë prej dietarëve të cilët kanë rënë bidat, ose kanë marrë vesh hiç që kanë rënë bidat. Mi po kur i mëson rregullat e bidatit, rregullat që tregojnë ty se çka është bidat dhe çka nuk është bidat, atëra ki shumë let me kuptu një çështje se është për bidat, është për sunetet. Kjo shumë e rëndësishme. Pse? Sepse mundet mu praktiku një ibadet apo diçka tjetër të s'mundesh me ditë, a ka bazë për ta, ka argument për ta, apo s'ka argument. Mi po nëse kthehemi në rregullat cilat i ka përmendur Imam Shatibiu këtë libër voluminöz, e kuptojmë se është për sunet apo nuk është për sunet. Edhe kësaj ruhesh nga ramja në bidat. Andaj ky libër i I'tisam është libër shumë madhështor. Libër shumë i madh, nuk është përkthy, edhe pse përkthimi i tij nuk është i lehtë. Përkthimi i tij nuk është i lehtë, është kozë libër i rënd për më përkthy, sepse vetë libri ka nevojë për meditim, ka nevojë për studim, për më kuptu mirë, ka nevojë ndoshta shumë vende më unal shumë herë, më kthy, më u rikthy derisa ta kuptosh mirë se çfarë ka dëshmë të thonë ky dietar i madh. Abu Ishaqi në këtë libër e tij El-I'tisam, volumin e 2, kur flet për vlerën e dietarëve, çka thot? Thot Allahu i madhruar i ka nderu dietarët. I ka nderu. I ka ngrit gradat e tyre. I ka bërë çmueshëm mesin e njerëzve. Dhe thot në këtë aludon libri, suneti edhe ijmai ulemave. Ijmai konsensusi. Çka thot bel qad ittafaqa al-uqala ala fadilat al-ilm wal ahli. Thot njerëzit e mençur janë konsensus për vlerën e dijes së dietarëve. Çdo njeri i mençur e din se çfarë vlere ka dija dhe dietari. Çka do thot? Qofse dikush nuk e çmon dijen, edhe nuk i çmon dietar, nuk është për të mençur. Nuk është për të mençur. Qofse shet dikun që po i nënçmon dijen edhe dietart, atë dije se nuk është për të mençur. Allah azza si ka dhënë atij mençuri. Përderisa nuk ka vlerë tek ai as dija, as dietari, ai vetë nuk ka vlerë. Për këtë shkak kanë thonë dietarët një rregull shumë interesante. Kanë thonë la ya'rifu fadl ahli al-fadl illa dhawi al-fadl. Nuk e din vlerën e njerëzve me vlerë, vetë sa ata që kanë vetveten e tyre vlerë. Por ai njeri i cili ka vetveten e tyre vlera,
a je din vlerën e dietarëve, njerëzve që kanë vlerë dhe merita. Ai cili s'ka vlera në vetën e tyre, s'ka mundësi me ditë vlerën e dijes dietarëve o xhallarëve kështu me radhë. Çka thot ky në vazhdim? Rahmetullah alej. Wa annahum al-mustahiqun sharaf al-manazil. Po dietarët ata janë të cilët i meritojnë gradat më të larta, nderet më të larta. Wa huwa mimma la yunza' fi aqil. Thot është një çështje që nuk diskuton të asnjë i mëshëm. Pse? Janë konsensus. واتفق أهل الشرائع على أن علوم الشريعة أفضل العلوم وأعظم أجرا عند الله يوم القيامة. thot أهل الشريعة أهل الشرائع të gjithë pasust e shariateve të Allahit, të këtij shariati, po edhe shariateve më hershme që kanë ardhur, që kanë qenë më hershëm, çka thot janë të pajtimit se ulumu sharia, shkencat e fesë janë shkencat më të mira dhe mbi gjitha shkencat tjera. Jo vetë shariatit, pasus të këtij shariati, jo vetëm i thartë të këtij shariati, po i thartë të gjitha shariatat më hershme janë të pajtimit se çka? Shkencat e fesë janë shkencat më të mira, janë mbi të gjitha shkencat tjera. Wa adhamu ajran. Edhe më shumë të sevap ka kur studiohen ato prej shkencave tjera. Derisa thot الشاطبي فأهل العلم أشرف الناس وأعظم منزلة بلا إشكال ولا نزاع. Thot dietarët janë njerëzit më ndershëm, me pozitën më madhështore, pa kur fa problemi edhe pa kur fa diskutimin të. وإنما وقع الثناء في الشريعة على أهل العلم من حيث اتصافهم بالعلم لا من جهة أخرى. Çka? Dietarët janë lavdëru për shkak dijes që barti me veten e tyre, jo për diçka tjetër. Për diçka tjetër janë njëjtë sikur njerëzit tjerë. Po dia është ajo që i ka ngrit, dia është ajo që i ka bërë të çmueshëm, dia është ajo që i ka dhënë grada, ndere në mesin e njerëzve, respekt. Sikur mos kishin qenë dia, kishin më qenë sikur njerëzit tjerë, të rëndomt. Por dia, përshkrimi me dije, atributet me dije i ka bërë kësaj. ودل على ذلك وقوع الثناء عليه مقيد من الاتصاف بهم. Edhe ky lavdrim aludon këtë çështje, në këtë realitet, në këtë koncept se një ata kur lavdrohen për shkak dijes që e bartin dietarët. Fa huwa idhan al-'illatu fi thana, ky shkaku për shkak edhe lavdrohen. Walau la dhalika al-ittisaf lam yakun lahu mazyan ala ghayrihi. Sikur mos kishin atributi i dijes nuk kishin më u lavdru ata njerëz, po kishin më qenë rëndom sikur musliman tjerë. Njëjtë. A ka argument për këto? Argumentet shumëta. Mi po ndëgjon një ajet, që kena përmend edhe më herët, që e bën Allahu zot dallimin e njerëzve. Çka? Yafa Allahu alladhina amanu minkum. Besimtarët, Allahu zot i ngrit prej tjerëve. Njerëz të devotshëm, Allahu zot i ngrit prej tjerëve. Ju jep respekt. Nder ju jep. Walladhina utul ilma darajat. Por ata që shkojnë mas dijes, humbin kohë mas dijes, lodhen mas dijes, mas mbledhjes dijes, ata i ngrit. Shkallë. Çka do të thotë shkallë? Sa më shumë që lodhen kërkimin e dijes, aq më shumë e ngrit Allahu azza wa jall. Aq më shumë e ngrit Allahu azza wa jall. Thot, wa min ajli dhalika sara al-ulama hukaman ala al-khalaiq ajma'in. Wallahi fi ulama. Thot, për këtë shkak dietarët janë pushtetar, janë gjykatës, janë udhëheca me këtë njerëzit. Dietarët janë udhëhecat njerëzve në realitet. Ç'ka realiteti? Thon, udhëhecat e vërtet njerëzve janë dietarët. Qada'an o futjen, o irshaden, ndesh në gjykim, në problemet e tyre. Kush e zgjidh më së miri të gjykimet? Dietarët. Pse? Për shkak se gjykojnë me Kur'an, me Sunet, me fjalë sahabeve, me ijma. Kush janë njerëzit që më së miri i orientojnë? Janë dietarët. Kush janë njerëzit që më së miri u përgjigjen në problemet e tyre? Janë dietarët. Atëherë, udhëheqësit më të mirë që kanë, udhëheqësit më real, udhëheqësit më të vërtetë, janë dietarët, jo pushtetarët. I kena përmend herën e kaluar fjalën e atina Abu Hilal al-Askari,
i cili ka thonë, o vëlla, kur i drejtohet njerit, thot, apo don me pas nder, respekt, pushtet, pozit, ushtri pa pare, punëtor pa shërbim, pa pagese, tëna, po, çka? Thot, mësuja kërkimi dijes. Kur t'jam mësysh kërkimi dijes, njerëzit të gjithë janë shërbim tënd. I kinër pushtetin tënd. Njerëzit i hapin syt ka ti se çfarë po dëshiron ti, çfarë çejfesh ki ti. Cilat janë nevojat e tua dhe ato t'i kryjnë, pa kur fa shpërblimi hiç, pa kur fa shpagese hiç. Pse? Se e bojnë për hir të Allahut azhjal, për shkak dijes që e barti, ata janë shërbimin tënd. Për shkak dijes që e barti, njerëzit janë shërbimin tënd edhe pa pas as shtet, as pushtet, as pas zgjedhje, as pa kurrëz. As pa ju dal përpara me thonë unë jam më i miri apo çka po di unë, ma jepni votën. Ja, s'ka nevojë hiç. Dija është ajo që i ngrej njerëzit sikur magnet. Njerëzit vinë shërbimin tënd. Thonë vazhdim, لأنهم اتصفوا بالعلم الشرعي الذي هو حاكم بالإطلاق. Nga se, kjo është kësaj, kjo është realiteti, sepse ata janë cilësu me diturinë e shariatit, e cila është udhëheci në mënyrë absolute. Edhe këtu e kuptuam se çfarë mënyre e kanë përshkruar dietar vlerën e dijes tek ata. S'qysh e kanë bë ata. Për çka ka dhënë lodh, kanë udhëtuar me muja, me jave, e kanë shitur pasurinë e tyre për me mbledh diturinë, sepse e kanë ditë. Me mbledhjen e diturisë kanë me heq ignorancën prej vetvetes, kanë me praktiku, e fitojnë ahiretin, po dhe ja shohin harën këtë dynja. Edhe ja shohin harën këtë dynja. Allah azhel kujdeset për ta. S'ka krijesë e cila nuk bën istikfar për ta, e kështu me radhë. S'ka krijesë e cila nuk lutet për ta. Allah azhel është me ta kudo që shkon ai. I ndihmon atina, e qerë dyrë të rrezikit, e fal atë, i ndihmon familjen e tij, e kështu me radhë. Pse? Për shkak lodhjes që ka bojnë kërkimin e dijes, edhe mësimin e dijes tjerëve. Edhe mësimin e dijes tjerëve. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Më i miri për ju është ai i cili mëson Kur'anin edhe mëson tjerëve. E mëson një njeri lexim Kur'anit. Sa që të lexon ai Kur'an ton jetën, ty të vinë sevapet. I dyti, i treti, i katërt, i pestë, i gjashtë, i shtati. Gjeologaria se sevapeve është e hapur për ty. Ti vdes, po derisa të ka përcen këtë ata njerëz sevapet vinë ty. Kjo është e vlera e kërkimit dijes edhe mësimit për hapjes së saj në mesin e njerëzve. Për çështjeve të rëndësishme që tregojnë vlerën e dijes është mënyra se plaçka e kërkuesit dijes, cila është ajo? Çka është plaçka e kërkuesit dijes? Për me pa me vetën e tij vlerën e dijes dhe jetën e tij përditshme. Pika e parë, sinqeriteti. Pa sinceritet, s'ka kur gjesh. S'ka kur gjesh. Në qoftë se në kërkimin e dijes nuk ka sinceritet, ai kërkimi i dijes s'ka bërëqenta. Ai kërkimi i dijes është për dynja. Ai kërkimi i dijes është për interesa dhe levërdi të ndryshme. Edhe nuk ka bereqet në dituri. Mirë po kur kërkimi i dijes bëhet për hir të Allahut azza wa jall, ti mëson pak, po Allah azza ti jep shumë. Ti për shkak sinqeritetit tënd, Allahu azza wa jall ta mundson edhe ta lehtëson që ti me përmbledh, me tubu sikur bleta. Në për lule nalët, edhe mbledh shumë nektar, që ashtu Allahu azza ti çil rrugët, edhe shet i vet. Kur e merr rrugën e kërkimit dijes, kime pa se kohë pas kohë, dit pas ditëve, javë pas javë, muj pas mujve, kime pa që shkon të bumë ditoria, të përsos, të ngrit. Dikur vjen koha, ti mua mësu tjerve, e ato dalin prej teje, pa e ndjeti hiç. Mi përkua esenca, kua mësimi kësaj, sepse ti ke pas sinceritet ta. Ato që i ke mësu, e ke mundu më fut praktik me një herë. Se qëllimi ju të ka qenë kjo.
Qëllimi yt ka qenë që i mu afru ti te Allahu Azza Jall, jo mu afru te njerëzit. Nuk ka qenë qëllimi yt për kërkimit dijes që ti më unj me dietar, edhe njerëzit më thon filani po ulet me dietar. Filani po rrin me dietar, filani po shkon te hoxhallar. Nuk ka qenë ky qëllim që me të përmend njerëzit. Po qëllimi yt ka qenë çka? Me mësu për vete, me largu ignorancën me gjoksit tënd. Qëllimi yt ka qenë që ti me praktiku. Qëllimi yt ka qenë që ti mu afru te Allahu Azza Jall. Kur qëllimi yt ka qenë kësaj, Allahu Azza Jall i shtin njerëzit me të përmend, edhe pa ju thonë të hiç. E pa pas të atë një hiç. Edhe pa pas atë qëllim hiç. Pse? Sepse qëllimi yt është i fortë. Qëllimi yt është i sheltër, është i sinqert. Ti e ke pas për qëllim ju afru Allahu Azza Jall, jo njerëzve. Allahu Azza Jall i bën zemrat e njerëzve që me dashti. Deshtë njerëzit apo s'deshtë. Pak fjalë fol, po kejt njerëzit i kanë syr ka ti. Pse? Sepse e di njerëzit që ti me diturinë tënde, me punën tënde, ki për qëllim mësimin e njerëzve, largimin e ignorancës, afrimin ka Allahu Azza Jall, kënaqësinë e Allahut Azza Jall, e jo kënaqësinë e njerëzve me marr zemrat e njerëzve. Për qëllimi është me arrit kënaqësinë e Allahut Azza Jall. Çka ka thonë dietar? Ka thonë ruba amalin saghir tukthiru niyya. Ka mundsi në e vepër është e vogël, po niyeti e bën të madh. Allahu Akbar. Vepër shumë e vogël. Nështë është një mësinë që e bën ti në rrugën e kërkimit dijes. Po Allahu Azza Jall e bën të madh ato. Sikurse që ka thonë në hadithin e sadakas. Ka thonë një kafshat që e jep dikujt. Çka? Allahu Azza Jall me atë kafshat tonde që e ke dhënë ti dikujt sadaka, edhe shumon, e bën sa kodra Uhudit. Kur dash ditën e gjykimit një kafshat që e ke dhënë ti dikujt, ajo është sa kodra e Uhudit me sevape. E ka shumë Allahu Azza Jall. Vepër e vogël shumë. Mi po e madhe. Të ka thonë për janë sëmë. Ka thonë, edhe kafshatën e gojës kur të afrosh familjes tonë, gryes domethënë, që për hir të Allahut Azza Jall, edhe në to ki sevap, edhe ai shënon sadaka. Ç'është është njëti. Wa rubba amalin kathir tasgharuni. Ka njerëz që bujnë punë të mëdha shumë. Ka reklam të mëdha shumë. I bën njëti nuk është për hir të Allahut Azza Jall. Edhe është sikurse ploni. Hup. Apo sikurse shkuma e kap, si atë kur gjën të shkuma ka diçka. S'ka kush e për shkumën. Shkum, më nër hupa, fshihet. Kësi është vepra e cila nuk bëhet për hir të Allahut Azza Jall. Dëgjoni çka thot Imam Dhahabiu. Thot në Sir Alam Nubala. وقد كان السلف يطلبون العلم لله. Thot parë tant më hershëm nga dietarët, thot kanë kërkuar dijen për hir të Allahut. فنبلوا وصاروا أئمة يقتدى بهم. Edhe çka? Janë bër imama që pasohen për tjerëve. Pse? Sepse kanë kërkuar dijen për hir të Allahut, jo për hir të njerëzve. Jo me arrit pozitë, jo me shoqëru dietarët. Jo me thon filani është i dijshëm. Wa talabu qaumun minhum awwalan la lillah. Po thot ka pasur për atyre që në fillim nuk e kanë kërkuar për hir të Allahut. Në fillim, kur e kanë nis rrugës, se kanë pas për hir të Allahut azza. Mi po çka thot? Wa hasalu thumma istafaqu wa hasabu anfusahum. Mi po thot dituria ja ka qenë syt. Edhe e kanë llogari vetveten. Thon dituria ç'tin mi tut Allahut. Inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama. Ata që ja kanë frikë Allahun realisht më smirti janë dietarë. Dituria që e kam leje tubu jo për hir të Allahut, i ka shtyë ata që i më kthy me boj istikfar. Vetveten e tyre. Me llogarit veten. Me boj istikfar të Allah, mu pendu të Allah azhel, që i kanë kërku din fillim, tash me ndreqin jetin. Fajarruhum al-ilmu ila al-ikhlas fi athna'i tariq. Fa gjatë rrugës në kërkimi dijes, çka? Sinqeritetin e kanë rregullu, e kanë ndreq. E kanë bërë për hir të Allahut azhel. Thot kama qala Mujahid, ka thon Mujahidin, zoti ibn Abbasit.
Një prej djetarët ma e tefsirit. Talabna hadha al-ilm wa ma lana fi niyya kabir. Kena kërku i dije, edhe në fillim nuk kena pas niyet shumë të madh. Thumma razaq Allahu niyya ba. Mi pa Allahu na furnizoi me niyet, me sinqeritet, pastaj, me pas. Wa ba'duhum yaqul, disa tjerë kanë thënë, talabna hadha al-ilm li ghayri Allah. E kena lyp këtë dituri jo për hir të Allahut. Çka fa aba an yakuna illa lillah. Mi po dituria vese i ka shti që me ndryshu njetin me bo për hir të Allahut. Lezo. Pse qysh? Lezo fjallën filan djetarit. Tu e bo nasihat për Allah në zë. Fjallën një far hadithi, një ajet Kur'anit. Lezo ajete, lezo komente, lezo hadithe, lezo komentet. Ato e friksu njërës, ndikojnë taj. Kur ndikojnë taj, aja regulon, për në stikfar këthejt ma shpejt. Se është e realitetin. E kupton që jetë ati është e shkurt. Rruga ati është ka Allah azëgjel. Koha ati jetë ati po hargjohët. Edhe qka, ma shpejt a reguloj njetin. Që kur dalë për Allah azëgjel me dalë me njetë pasë. Thot, ditëria së në e ka lyp, e ka ndryshu ata. E ka pastru, e ka ndreq, e ka regulua. Thot, fahadha ejden hasanu. Thot, edhe kjo është e mirë. Mas që gjatë rrugës e ka ndryshu njetin, thot edhe kjo është e mirë. Ma e mirë, kish me qenë sigur për fillimi, kish me qenë për rritë Allah. Mi po mas edhe gjatë rrugës e ka ndryshu njetin, edhe kjo është e mirë. Allah ja pranon inshallah. Edhe ja falja të me hershëm. Thot, thumma në shëruhu bi nijeti saliha. Pastaj, thot qka? E kanë përhap ato me njetë mirë. Kanë punu me ta. Thot në vazhdim, o ka mund të lëbu bi njetin fasida li ajli dunja, o ljothna alejhim, ka disa për atyre se le kanë kërku me njet keq, për dunja, që të lafdrohen, falahum manahu, atyre kam ju taku ajo qka, e kam pas për qëllim. A ke desh me të lafdru njerëzit? Po, kam me të lafdru njerëzit, ke dunja, ama në heres ki kërgja. Kërgon rëzi, ki mund ndryshku për ta. Në qofë se ditëri një të kërku, që me thonë hoqë, që me thonë imam, që me thonë filan, që me thonë po di shë shumë, po di ke ajete, hadithe shumë, po folke shumë, orator, ato këta, kanë me thonë njerëzit, që ne kemi arrit qëllimit. Ama s'ki kur gjëna heret, për këndër zë kemi pas në shkip. Pse? Sa Allah që në ditë në gjykim ka me thonë, o filan filani, shko të filan filani, lëpe se vapin, aje ta jep, se ke bo, aj me t'livdu, aj me një fjallët mirë për atina, për këtina, e kini, tu ka knaq veshi, haj që këllu për shpërblimin taj, se për me s'ka, se unë s'kam nevoj për artak. Kësoj, thot Allah që në ditën e gjykimit. A fiton në shka? S'fiton kërgjësh. Nuk fiton kërgjësh. Riaja është shirkë i vogël. Syfacia është shirkë i vogël, i fshet, që pejgamberi sa ka thonë, gjëja që mas shumë të i friksohen për umetin tem, është syfacia, shirkë i vogël. Për kishka me pas kujdes, muslimani në jetën e tij përdeshme nga shirku i vogël. Do të më urujtë shumë. Thot, kale alayhi salam, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men ghaza yanu yaqalan, falahu ma nawa. Kush lufton që ka me qëllim arritjes së një plaçke të luftës, ka me arritjes së shaka. Thot, wa tara hadha darb lam yastadi'u bi nur al-ilm. Mi po shef që këta njerëz nuk janë ndriqu me dritën e ditorisë. Wala lahum waqun fi an-nufus, as kanë ndiku në shpirtrat e tyre. Kanë kërku dije, dëgjoni mirë. Kanë kërku dije. Kanë shku, kanë udhtu larg, i kanë lënë familjet e veta, kanë harxhu parë, kanë harxhu kohë, ngyrbet. Mirë po shem as janë kthy se kanë pas për hir të Allahut, ajo dituri s'kalon kur far ndikimin e trupat e tyre. Allahu na ruajt. Çka? Nuk sheh interes të festë ta. Interesi i tyre është pozita. Interesi i tyre është niveli i punës. Interesi i tyre është niveli i rrogës. Nuk sheh jetën e tyre të përditshme interes për hapjet fesë, për përhapjet sunetit pejgamberit, për largimin e bidateve, shirkut, asaj, prallave. Nuk sheh interes. Momenti se e ka sigruar një vend punës, edhe një rrogë, rafsh dynjaja për ta.
Rrafsh dynjaja për ta. Apo udhzohen njerëzit, apo hin xhami, apo s'po hin xhami, apo desin me shirk, apo çish po desin, si intereson me atina. Po edhe në trupin e tij nuk e sheh ndikimin e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Se njëti i ka qenë gabimisht. Njëti ka qenë i keq, se ku njëti për hir të Allahut. Wala li ilmihim kabiru natijatan min al-amal. E as ditoria atyre që ne kanë kërkuar dhe kanë përfituar ata, është që s'ka vepra, nuk ka vepra. Njerëz e kanë kërkuar ditorin, kanë humbur kohë me vite, nuk ishin në xhami. Nuk është më rëndësi për ta për fal namazin me xhamat, s'ka kur fa vlerë për ta namazin me xhamat. Ndoshta ai dokët në çmim me fal namazin me xhamat, pa shkruar me telefoniri për fal atë në xhami. Atë në njerëz nivele të ulta. Ka edhe kësi soj, ka. Ka edhe kësi mendime, ka. Njerës që kanë kry fakultet të shëriatit, ka edhe kësi mendime. Fatkesisht. Po mirë me burë. A ti e maj mira pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili 5 vakti ka thonë xhami. A ti e maj mira pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili është ullë në tokë me shokët e vetë. Në dhe. A ti e maj mira pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka hongër në tokë. A ti e maj mira pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka hyrë në deve. Ka hyrë në gomar. A s'ka qenë në shmi për ta? A ti e maj mira pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka përgjigj edhe ati të varfrit prej bukës elbit, a e buka ma e keqe që ekziston. Ju ka përgjigj të iris tina. Se ka zonë në shmi. Nuk i ka një zgjedh njerëzit. Ju ka përgjigj dhe kujt. Men të wada alila rafa'u Allah. Kush është modest për hitë Allahut, Allah e ngrit ato. Allah e zel e ngrit ato. Mirë për që se bot me një madh, Allah e zel e ull. Sa do që mundohet a i me këthy një zemrat e njerëzve ka haj. Sa do që mundohet me i përfitu njerëzit, me përmen njerëzit ato. Njerëzit nuk e përmen, njerëzit nuk e dojnë ato. Njerëzit nuk kanë qef me nejt me, nuk kanë dëshirë, nuk kanë vullnet me nejt me ta. Pse? Sepse e shofin që dytëria se ne ka mësue, se ne ka kërku, nuk ka kur fa ndikimi, nuk ka kur fa reflektimi në trupin e tina, në gjymtyrët e tina. Thot, wa innama al-alimu man yakhsha Allah ta'ala. Mi po thot, djetari i vërtet është ai i cili ka frikë Allahun azza wa jall. Frika ndaj Allahut, kjo është ditoria e vërtet. Wa qawmun nalu al-ilm wa wallu bihi al-manasib fa zalamu wa taraku taqayyud bil-ilm wa rakkabu al-kaba'ir wal-fawahish fattaba'an lahum. Thot ka si njerëz të cilët e kanë arrit ditorin, kanë mësu, kanë kry shkollë. Mi po qka? Ju kanë hypë pozitave. Ta ata ka që qëllimi pozita. Qka? Fadhale mu jam bo zullumqar. Pse? Se se kanë arrit pozitën me qka? Me nder. Zullumqar ndaj tjerve. Wa taraku taqayyud bil ilm, e kanë lënë kërkimin e diturisë, e kanë kryer një shkollë dhe mod dituria për ta kanë mbaru. Kërkuesi i dijes dietari vdes si kërkuesi. Dietari është dietar. Po ai vdes si kërkuesi i dijes, se kur nuk ndalet prej librave. Sheikh Albani rahmetullah alayh. 85 vjet ka vdek. Ka vdek si kërkuesi i dijes. Edhe në momentet e fundit që na përmend kur u koni smut shumë, kur kanë ratë, shtrim, në klap, të i thonë djallit vetë, ama filan librin, qele filan hadithin, s'ka të sukon bash i këthjallët mirë. Lezoma filan hadithin. Njerë pa të mishku taj, rahmetullah alej. Zdi shme arabisht, talo bash mirë. Kjo natë e 5 në konë. Natë e 5, natë e 6. Kem kalablak. E qujti vetën, kërkus dije, në mesin tonë. Na tha si kërkus dije, na! Dhe neve në ashtini. To të këzur vjetë, rahmetullah alej. To të 3 vjetë, kishtë të 2 qëtë herë, 95 në kërku, 98 në ka vdek. Plus nuk tha kërkus dije, o tha në gjuhën arabe të wejlib el ilm. Të wejlib, gjuhën arabe i bjen, thënë, kërkus i vogli dijes. 50 vjetë i ka shërby adithet, qëfar modestije. Qëfar kërkusi dijes edhe pleshni, i këthjallë të konë. Ma i këthjallë se shumë tri ju konë.
Edhe pse 85 vjet. Pse? Se jeta tina I ka shku në shërbim të fesë Allah, shërbim të hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sunetit tina. I ka shku në shërbim çka? Të afrimit sunetit tek njerëz, me afru sunetit pejgamberit te njerëz. Edhe ka pas si projekt në jetën e tij, takhribu sunna ila al-umma. Afrimi sunetit tek ummeti. Edhe ka realizu çka ka pas me sunene, me se këtë I ka qeli, I ka hallakat, I ka datë mirë prej kësive, sahihat prej daifa, saktit prej pasave. Njëti ma ka vdek, që sa vite ka vdek? Prej 98, së bënë shumë 16 vite. Hala, na pa librat e tina së mbomi kur gjëheq. Kanë dalë televizioni islame shumë në përbotën arabe për benin hadithe, në fund Albani ka thonë sahi. Deshtën a pas deshtën ata. Allah javë ka imponu që me thonë fund çka ka thonë Albani. Vlerësimin e tina. Çfarë njëti I madh. Wallahi përmenin edhe në për ilahia I ku po disa ilahia, I përmenin të var hadithësh, në fund sahahu al-Albani. Ka dhe e sakson Albani. S'ka ku shkon, fakultete. Njerëz sot në për fakultete islame, magistratur, doktoratur në fakultete, fund hadithet e përmen. Profesor është, doktor është. Albani ka po sahih. Njëti madh. E ka ditë vlerën. Mi po çka? Ata se ka njëtin kësësoj, ja zullumqar. Pse zullumqar? Se ai për me rujt postën e vetë, do të me shkel atë tjetërin. Do të me shkel, se ndryshësën e ma postën e. O të raku të gajl, e kalon kërkimin e dijes. O rakëbul këbair, o l'fawahish. Po, hoj. Po thot, I ka hyp gjinohet maja. Bënë dhe gjinohet maja, bënë. Hoj po bën gjinohet maja. Hoj po bën punë të fleshta. Po bën punë që nuk I bën një ignorant. Bën dallavera dhe mashtrime që nuk I bën një njeri thjesht. Bën komplote dhe intriga që si bjen nërmen, një njeri të rëndom si bjen nërmen. Në ashtë të shejtani si bjen nërmen, shka I bjen nërmen dove. Fattabba'an lahum, që shatat, të makuar qofshin ata, po thot Imam Dhahabi, këta grupi njerëz, ky grupi njerëz. Fama haulai bil ulama, thot të tillët nuk janë dietar. Wallahi thot ata njerëz janë dietar. Thot wa ba'dhum lam yattaqillah fi ilmi, disa prej tyre s'kan pas frikë Allah në diturinë e tyre. Bal rakab al hiyal, ju kanë hyp mashtrimeve. Wa afta bi rukhas, ju japin njerëzve fetfat lira. Një fetfa që e në dëgjoha për ato dite për një vëllohë. Ka punu me ragjer me një restoran. Aty ka pas alkohol. 2 gjallar. Ka pyt. A punu me punu këtut? Po më në bal me punu? S'ki ti kushë, ti si të po kushë, si të shki, ti veç të e me ragju punën këto. Ka arru që është të me ragju dhe shkitin alkoholit. Allah në rrujt. Pse? Vesh mos të mikaj. Ta afrojën e këto, pja bëj halal që ta vesh, të bëj gjematën, të bëj njerës. Nuk është dini Allah i sisoj. Dini Allah të gjithë me fol hakon, me fol vërtetën. Është një sen haram, kimi thonë haram. Është një sen halal, kimi thonë halal. Jo halal, kimi thonë haram, edhe haram, kimi thonë halal. A e kam përfitu këtë person? Jo, se ky ka shku e ka pyet tretin, I ka thonë, a bon? Ka thonë, jo, qysh? Pejnë se mi ka malku 7 grupe njerëzve. Një për tyre cili e shet, cili e blen, cili e bartë, cili e pregadit, a I cili serviran. Po, e len verin e punës. I len edhe ata 2 gjallar, që I ka pas dosh. Pse, ma pas kanë bo halalin, haramin halal. Nuk fitohet zemra e njerëzve kësaj. Qysh po thot kë? Me fetfat lira. Wa rawa ash-shadh min al-akhbar. Ka për xhallarë se flasin me pralla. Kësaj po thot Imam Dhahabi. Xhallarë që flasin me pralla. Pralla që çka ngrara thë që Albani shpesh. Dhe për hadithe të dobta, kur e nikën e hadith, e ishin në kaseta. Subhanallah, shqipe për merk, si kish pas harua le prej vëzhdisa, të në pësa arabisht në stop.
Je pralla hangër se një ara. S'kur gjë sa se ka thonë as pejgamber, s'ka dritë pejgamberike në atë hadith. Përmend lloj tregimi, veç për mi mbledh njerëzit, mi afru njerëzit ka vetja, përmend ku më ditë ku i gjon ato tregime. Më ka zonë veç interesante, kupton? Që një përfi, jo dini Allah sa këtu. Kërkuesi dijes, dietari nuk është prallaxhi. Nuk është rrëfimtar. Kërkuesi dijes, dietari thot, ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi, ka thonë sahabët. Ç'ka është kërkuesi dijes? Jo, Allah filoni kish shku te filoni kish bua ashtu, filoni ashtu, filoni kish po një prall, e kish po një ondra e qetri. Thot, wa ba'du mijtara ala Allah wa wada al hadith. Ka për atyre të cilët kanë pas as shumë guzim, sa që kanë shpik hadithe. Ka shpif ndaj Allahut, faktikisht. Ka thonë diçka fe që nuk është fe. Thot, fahatakahu Allahu wa dhahaba ilmu. Ka zbulu Allahu ata. Ja ka hupe dhe dijen që e ka pas. Wa sara zaduhu ila nar. Përfundimi i tij në zjarrin e xhenemit. Allahu na ruaj prej tij. Përfundimi i tij është në zjarrin e xhenemit. Kjo është fjala e Imam Dhahabijut rreth rëndësisë në niyetit në kërkimin e dijes. Do kjo është pika e parë që duhet me pas parasysh kërkuesi i dijes. Pa sinqeritet mos u nis askund hiç. Shumë e rëndësishme është një vepër e pakt po me sinqeritet, se sa vepër e madhe pa sinqeritet. Po mjaftohemi me kaq, e lutim Allahun azza wa jall që të na jep sinqeritet në veprat tona. Sa të jemi gjallë, lutim Allahun azza wa jall që të na ruaj nga syfaqësia, shirku i vogël, nga shirku i madh, nga ai i cili e dim dhe nga ai që s'e dim. Sepse kështu ka bëu dua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Lutim Allahun azza wa jall që të na jap bereqet punët tona. Lutim Allahun azza wa jall që në ato veprat tona mos e pashmi bereqetin kët sa jemi gjallë, ajo le të shumohet pas vdekjes tonë. Allah azza wa jalla i dëgjon lutjet tona dhe u përgjigjet atyre. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.